trupi madh, prirë të frikshëm në hundë, një rinoceront që është shoqja. Rinoceronti do një herë ziton drejt kundër shtartit të gabuar. Kur dëgjon ndonjë tingull të vogël, ai vrapon me fuqi drejt tingullit. Por më ka shumë. Ai shpesh keq kupton tingujt e vegjël, sikur të ishte armiq të këtij. Kjo është e gjitha sepse rinoceronti ka shkim të dobët. Rinoceronti ka një sens të mirë të nuhatjes dhe dëgjimit, por shikimi i tij nuk është shumë i mirë. Kështu që ai mendon se gjishka që sheh është me vërtet aty dhe vrapon drejt atë gjëjes. Gjithashtu për shkak se nuk mund të shohë lart, ai gjykon gabimisht dhe kapet të lehtë nga frika. Si mund të ndihmoj këtë rinoceronti? Prandaj, rinoceronti vesh syzet. E njëta gjë është e vërtet për njerëzit. Po sikur të kemi shikim të dobët, ne veshim syzet. Atëherë ne mund të shohim të gjithë gjërat më qartë. Si? Një njeri është në gjungull. Ky njeri ka shikim të dobët. Ai dridhet lehtë nga frika. Frika e tingujve të vegjël rreth tij. Po ai ka një armë në dorë. Çfarë do ndodhte? Ai është i mahnitur nga zhurmat të vegjël si rinoceronti, kështu që ai mund të çlojë në anë të gabuar. Po sikur të veshim syzet e gabuar në botë, mund të kemi frikë se shohim gjëra të gabuar. Ne gjithashtu mund të gabohemi ose mund të bëjmë gjëja e saktë dhe ne mund të futemi ose në një rrugë të keq ose në një rrugë të mirë. Syzet që mund të zhvillojnë dobësitë tona janë botë kuptimi i Perëndisë. Tani e tytje, le të vishim syze të reja përmes Biblës.